Më 7 gusht, pamfleti publikoi kallëzimin penal të bërë në SPAK nga banorët e fshatit Nivic të Lukovës, kundër urtakëve Luan Leka e Dritan Çelaj, ish drejtorit Aluiznit Çaban Memia, e drejtorit aktual të kadastrës Sarand, Andri Dhima, me akuzën e bashkëpunimit mafioz, siç prehen ata, për grabitjen e 20.5 hektar tokë pronë ligjore në Kakome. Përkundrejt këtij shkrimi, ka ardhur një reagim nga përfaqësuesit ligjor të sipërmarrësit Luan Leka dhe të shoqërisë Riviera Kakome, reagim të cilin në respekt të transparencës dhe profesionalizmit po e botojmë të plot. Reagimi i plot i përfaqësuesve ligjor të sipërmarrësit Luan Leka, e vërteta mbi Kakomen. Në ditët e fundit, portali pamfleti.net ka sulmuar dhe shpifur padrejtisht në drejtim të zotit Luan Leka dhe shoqërisë Riviera Kakome. Fatkeqësisht, pjesë nga artikujt e pamfleti.net janë shpërndarë edhe nga disa media të tjera elektronike. Zoti Luan Leka ka mandatuar zyrën ligjore Tashko Pustina për të ngritur padinda e këtij portali në cilësinë e përfaqësuesve ligjor të zotit Luan Leka në këtë çështje të ardhshme gjyqësore. Dëshirojmë të informojmë publikun mbi pavërtetësinë e plotë të artikujve të portalit pamfleti.net në lidhje me çështjen Kakome dhe zotin Luan Leka. Pronësia e truallit të gjirit të Kakomes. Më datë 23 qershor 2004, Këshilli i Rregullimit të Republikës së Shqipërisë miratoi zhvillimin e një strukture turistike në gjirin e Kakomes. Në vijim, Ministria e Rregullimit të Territorit dhe Turizmit nënshkrojnë me shoqërinë Riviera SHPK, sot Riviera Kakome SHPK, marrëveshjet e zhvillimit dhe të qiras për përdorimin e një trualli në pronësi shtetërore për 99 vjet. Në atë kohë, nisja e punimeve u pengua nga banorët e fshatit Nivic, një fshat malor i ndodhur rreth 7 km larg gjirit të Kakomes. Banorët e fshatit Nivic pretendonin njohjen e pronësisë mbi këtë truall. Në vitin 2006, subjekti bashkëpronësia e fshatit Nivic i është drejtuar Komisionit Vendor të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave të Qarkut Vlorë, duke kërkuar njohjen, kthimin dhe kompensimin e një sipërfaqeje trualli në gjirin e Kakomes, sipërfaqe e cila ndërkohë ishte në pronësi shtetërore. Komisioni me vendimin numër 204 datë 18 korrik 2006 rrëzoi kërkesën e subjektit bashkësia e fshatit Nivic. Bashkësia e fshatit Nivic ankimoi vendimin e Komisionit të Qarkut Vlorë pranë Agjencisë për Kthimin dhe Kompensimin e Pronave. Agjencia me vendimin numër 244 datë 7 shtator 2007 hodhi poshtë kërkesat e bashkësisë së fshatit Nivic, duke mos njohur bashkëpronësinë e bashkësisë së fshatit Nivic mbi trualli në gjirin e Kakomes. Bashkësia e fshatit Nivic ankimoi vendimin numër 244 në rrugë gjyqësore. Padia e bashkësisë së fshatit Nivic urrëzua në të gjitha shkallët e gjyqësorit dhe vendimi numër 244 i Agjencisë për Kthimin dhe Kompensimin e Pronave, i cili njeh pronën si pronë shtetërore, është lënë në fuqi nga të gjithë shkallët e gjyqësorit, konkretisht me vendimet e mëposhtme. 1. Vendimi numër 7153 datë 28 korrik 2008 i gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë. 2. Vendimi numër 786 datë 15 qershor 2009 i gjykatës Apelit Tiranë. 3. Vendimi numër 362 datë 7 korrik 2011 i gjykatës së lartë. 4. Vendimi numër 75 datë 15 qershor 2012 i gjykatës kushtetuese. Blerja e pronës. Në vitin 2012, në përputhje me dispozitat e ligjit numër 10186 datë 5 nëntor 2009 për rregullimin e pronësisë mbi truallin shtetëror në zonat me përparësi turizmin, shoqëria Riviera Kakome zotruar nga urtakët Dritan Çelaj dhe Luan Leka, në cilësinë e personit juridik të stimuluar, ashtu siç ishte rasti për të gjitha shoqëritë e tjera të cilat gëzonin statusin e personit të stimuluar në zona të ndryshme me përparësi turizmin, ka bler nga Agjencia e Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit sipërfaqen për 29.07 hektarësh. Lishmëria e këtij procesi është shqyrtuar nga organet dhe gjykatat kompetente, të cilat kanë konkluduar në lishmërinë e plotë të tij. Për më tepër, institucioni shtetëror përkatës në cilësinë e shitësit ka garantuar blerësinë Riviera Kakome në lidhje me pronësinë e plotë që shitësi gëzonte mbi pronën në momentin e transferimit të pronësisë së saj tek blerësi. E vërteta mbi disa akte të marrjes së tokës në pronësi të lëshuara në vitin 2017. Në vitin 2017, Bashkia Imar ka lëshuar disa akte të njohura si AMTP, akte të marrjes së tokës në pronësi për një sipërfaqe trualli, e cila përfaqëson më pak se 1% të sipërfaqes së truallit në pronësi të shoqërisë Riviera Kakome. Gjithsesi, procesi i dhënies së këtyre akteve nga një njësi vendore si Bashkia Imar ka qenë tërësisht në kundërshtim me ligjin dhe madje përgjegjësi i zyrës së mbikëqyrjes dhe menaxhimit të tokës pranë Bashkisë Imar është dënuar me 1 vit burgim në lidhje me këtë proces. Janë pikërisht përfituesit e këtyre AMTP-ve abuzive dhe në kundërshtim me ligjin, të cilët sipas një informacioni të dhënë nga mediat kanë bërë kallëzimin drejtuar SPAK dhe nga ku SPAK sipas informacionit nga mediat ka vendosur që këtë kallëzim të këtyre personave t'ia dërgojë për kompetencë prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë. Siç është shpjeguar më sipër, pavarësisht se çdo individ gëzon të drejtën të bëjë pafundësisht kallëzime apo të ngrejë pretendime, në fakt konflikti mes banorëve të Nivicës dhe shtetit në lidhje me pronësinë e tokës
tokës është gjykuar në mënyrë shtëruese nga gjykatat e të gjitha niveleve, duke hedhur poshtë përfundimisht pretendimet e banorëve të fshatit Nivic, projekti i ri turistik në Gjirin e Kakomes. Mungesa e sigurisë juridike dhe pamundësia për të gëzuar në mënyrë të qetë pronën e blerë në mënyrë të rregullt nga Riviera Kakome kanë penguar realizimin e investimeve të rëndësishme në Gjirin e Kakomes. Shtojmë këtu se shoqërinë ndërkombëtare të mirëpritura dhe me reputacion si Club Med apo Blue Serena, pasi kanë shfaqur interesin e tyre, janë detyruar të largohen më pas si pasojë e këtyre konflikteve. Grupi i investitorëve vendas i përbër nga shoqëria Riviera Kakome Luan Leka, shoqëria Agi Kons dhe Dritan Çelaj, edhe me mbështetjen e bankave, janë në pragun e nisjes së një investimi për rreth 70 milionë euro në Gjirin e Kakomes. Projekti i ri parashikon ndërtimin e një resorti turistik hotelier me 5 yje me një kapacitet prej 375 dhoma. Ky projekt është më i madh i sot në Rivierën shqiptare. Operatorë të rëndësishëm ndërkombëtar si Hilton, Accor, Barcelo dhe Radisson kanë paraqitur interesin e tyre dhe janë parakualifikuar për të menaxhuar këtë resort hotelier. Ndërkohë është për të ardhur keq që Pamfleti.net dhe disa media elektronike janë dezinformuar në lidhje me këtë çështje duke shëmtuar projektin dhe rrezikuar që investitorët e interesuar të kenë të njëjtin fat me Club Med dhe Blue Serenën, duke penguar në këtë mënyrë zhvillimin e zonës. Ndër të tjera, këto shpifje kanë dëmtuar edhe figurën e zotit Luan Leka, i cili është një nga investitorët më të hershëm dhe më me reputacion në Shqipëri, si dhe një nga taksapaguesit më të mëdhenj në vend me shoqëritë, në të cilat ai gëzon interesa. Shoqëritë e grupit të zotit Luan Leka punësojnë mbi 1000 persona dhe janë shoqëri kryesisht prodhuese të cilat asnjëherë nuk kanë përfituar, por vetëm kanë kontribuar në fonde dhe parat publike. Projekti i Gjirit të Kakomes përfaqëson një angazhim të madh dhe serioz dhe sigurisht ky projekt do të sjellë një zhvillim të jashtëzakonshëm në sektorin e turizmit dhe zonën në të cilën ndodhet prona. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.